Kryeministri Ramo Sharadina i pas takimit me kryetarin e Prishtinës Shpend Ahmeti tha se qeveria është gatshme të mbështet projektet komunale të cilat janë në interes të qytetarve. Ne sot kem diskutue për ligjin për Prishtinën, implikimet që ka ky ligj, edhe atë që ka do të ndodhë edhe me një aspekt që është rendi, pra që është policia komunale, në shëndetësi që është spitali, pallatin e rinis, pallati ka disa obligime të caktume, financiare, po si do t'i trajtojmë tarmen, pallatin e operës, se tregoj kujtari, mos ta përsëris. Bisedum për gjendjen aktuale në arsim, po e kem fokusim testin PISA, është rëndësi për gjithë ne, në shëndetësi po ashtu, për sportistët, për gjendjen e tyre, për bërit biznes, pra gjitha të shqecime ose kërkesa, pritje që i kanë, unë për i thëmë, pa marë parasysh, shfa do debati tjetër, ashtë një pengesh nuk do të ketë qeveria, pra debatet partijake e politike, që me qenë shërbim të komunës, edhe me përkra këto tema në interes qytetarëve të Prishtinës. Ndërsa kryetari Prishtinës Shpend Ahmeti tha se mundësitë e bashkëpunimit me qeverinë e Kosovës janë të shumta. Është hera e parë që një kryeministër viziton komunën e Prishtinës që ndoshta është edhe fatkeqësi ka qenë më herët, por tashmë edhe në takimin e parë që kemi pas në qeveri para dikon 2 javë e gjysmë apo 3 javë ishte ajo ku dakorduam që për çështjet e interesit të përbashkët të bashkëpunojmë në mënyrë që ti realizojmë disa projekte që janë me interes edhe për Prishtinën, po edhe në përgjithësi për Republikën e Kosovës. Prishtina është kryeqytet, jemi një koqer të qeverisë dhe kemi shumë tema të përbashkëta të cilat duhet të zgjidhim. Sot diskutojmë për tema konkrete në disa fusha, duke vazhduar punën e mbetur që na ka mbetur për ligjin për Prishtinën, sepse qeveria është e interesuar sa më shpejt të shkojë edhe në leximin e dytë në kuvendin e Republikës së Kosovës. Ligji për Prishtinën është miratuar në kuvend në lexim të parë më 29 nëntor të vitit të kaluar.